Are you ready? Përtej Fasadës nga Adrian Hoti. Çdo të premte në orën 18 në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen live Radio Shkodra. Përshëndetje dhe mirë se vini dëgjues të emisionit Përtej Fasadës. Jemi në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz, si dhe në transmetimin online në Facebook në faqen live Radio Shkodra. I ftuar në emisionin e kësaj jave është zoti Astrit Beci, mjek okulist në profesion, ndërkohë në detyrën aktualisht të drejtorit të Drejtorisë rajonale të Shendetit në Shkodër. Zoti Beci, mirë se erdhët. Ju falenderoj për pranimin tuaj në emisionin Përtej Fasadës. Mirë se u gjetëm, kënaqësi dhe suksese me emisionet. Zoti Beci u prezantova fillimisht me postin aktual që mbani të drejtorit të Drejtorisë rajonale të Shendetit në Shkodër, po në fakt në periudhët e mëparshme ka patur edhe funksione dhe detyra tjera të rëndësishme që keni patur, qoftë si deputet apo edhe drejtuesi disa institucioneve që kanë të bëjnë sërish me Shendetin Publik. Pra është një karrierë mes politikës, mes profesionit dhe administratës shtetërore. Mund dim diçka se si janë fillesat e kësaj karriere dhe ku ja dedikoni këtë ecuri në fakt? Profesioni bazë, si thosh ajo, misia, dashuria e parë profesionale ka qenë për okulistikën dhe më vjen shumë mirë që gjatë gjithë këtyre viteve, pavarësisht angazhimeve të tjera që kam pasur, asnjëherë nuk jam shkutur nga profesioni im. Në anën tjetër mendoj që pjesa intelektuale e shoqërisë duhet të mos anashkaloja apo të jetë pasive në zhvillimet e vendit dhe në këtë kuadër ka qenë, ose don parë do thoja, edhe angazhimi im në pozicionet apo punët që kam patur. E kam filluar herët do thoja në 97-ën në vitin problematik të shqiptarëve, ku fillimisht ishte një sfidë i ndodhur në një moment prej rreth një jave pa drejtues të Spitalit Rajonal në Shkodër. Mora përsipër për të bërë drejtimin e spitalit, drejtim të cilin e kam mbajtur për 7 vite. Pastaj kuptohet i angazhuar gjithmonë në politikbërjen dhe ndërtimin e shumë, po i them unë, pjesëve ligjore apo marrjes mendim në tyreza të ndryshme të punës për zhvillimet e shëndetësisë. Këto angazhime kanë vazhduar në Drejtorinë e Shendetit Publik të asaj kohe në Shkodër, më vonë si deputet dhe antar i Komisionit të Shëndetësisë. Në angazhimet që kujtoj ose pjesë goxha të madhe të punës, na ka marrë relatimi apo hartimi i ligjit të Shëndetit Mendor, ligji i cili, si thosh, filloi u formatua në ato vite dhe kaloi edhe në kuvend si ligj, dhe ligj i cili, si thosh, ka bërë një ndryshim goxha cilësor në mënyrën dhe trajtimin më të saktë, më adekuent, më njerëzor të kësaj kategorie shoqërore. Pastaj kam qenë për 2 vite drejtori i Fondit të Sigurimeve Detyrueshme të Kujdesit Shëndetësor në Tiranë, për të rikthyer në pozicionin e drejtorit të Drejtorisë rajonale të Shëndetësisë Shkodër. Por siç e thash dhe në krye të herës, asnjëherë i shkutur nga profesioni im bazë që mbetet ai okulistikës. Pikërisht lidhur me profesionin, fillesat janë menjëherë pas nisjes së shkollës në degën e mjekësisë. A ishte kjo një përzgjedhje, një dëshirë juaja, një shtysë e familjes apo diçka që ju ofrua? Ishte dëshirë e imja. Fillimisht në 89-ën unë jam emëruar mjek në degën e brendshme të kohës në Shkodër, detyrë të cilën e kam refuzuar, dhe përpasoj ishte që siç ishte koha atëherë, domethënë ideja po pranove detyrën të shkosh një zonë të largët, ku mu tha të shkoja në Puk, kam shkuar në Puk, kam shërbyer mbi 1 vit në zonën e Pukës, kryesisht në zonat e Qerretit, të Lufit, por dhe në Puk qytet, dhe që ka qenë një eksperiencë që e kujtoj me shumë dëshirë sot,
ka qenë, si thush, formatimi i marrëdhënieve njerëzore, por formatimi dhe si mjek të përgjithshëm në atë kohë. Pasi përballja në ato vite ishte goxha më vështirë, aq më shumë që ishte edhe sistemi në tranzicion. Pastaj, pas asaj kohe, ishte periudha e specializimit, kam kërkuar okulistikën dhe okulistikën kam marrë, si thush, për kohën. Është pjesa punës që dua më shumë dhe pjesa punës që bëj, si thush, më me qejf, por asnjëherë pa neglizhuar edhe themi këto politikat shëndetësore apo menaxhimin e sistemit shëndetësor. Ju e thatë edhe pak më parë që është detyrë në fakt për shtresën intelektuale, për fshirje dhe në angazhime shoqërore qoftë edhe në politikë. Po në fakt me çfarë sfidash përballet një intelektual në rastin e realitetit shqiptar me përfshirje në politikë? Sfidat janë komplekse, por gjithmonë mendoj që indiferenca apo pakënaqësia për kohën apo kohrat që jetojmë nuk duhet na bëjnë ne që të bijmë në pesimizmin, por duhet gjithmonë të na bëjë që ne të kërkojmë të gjejmë rrugë të tjera për të përballuar dhe rrugë të tjera se si mund të shërbejmë përmirësimit të situatës, në rastin konkret të sistemit të shëndetësisë, aty ku ne jetojmë dhe banojmë. Mendoj që gjatë gjithë këtyre viteve janë bërë mjaft, kuptohet, nuk jemi në nivelin të themi të vendeve të tjera europiane, qoftë në politikë bërjen e madhe, po i them të organizimit shëndetësor apo në cilësinë e shërbimeve, por hapa të mëdhej pozitiv janë ndërmarrë gjatë gjithë këtyre viteve dhe në shumë katedra apo në shumë shërbime ne jemi dhe koherent apo përballemi goxha mirë edhe me vendet e tjera. Kuptohet që ky migrimi apo numri i madh i mjekëve që migrojnë ka sjell një boshllëk i cili ka filluar të ndjehet në sistem dhe mendoj që i shteti dhe qeveria duhet losi gjithë rolin e vet maksimal që këto burime dhe kapacitete njerëzore për të cilët si thosh është shpenzuar goxha dhe nga shteti me edukimin, formatimin, seminaret, kongreset, specializimet jashtë etj. Të përpiqemi që tu krijojmë mundësitë dhe lehtësirat që këto njerëz të ushtrojnë profesionin e tyre në vendin ku janë, gjithmonë në shërbim të popullit për të cilin ne si thosh u edukuam dhe ku ne shërbejmë. Kjo do të ishte. Megjithatë kohët kanë ndryshuar në fakt, por periudha kur ju jeni angazhuar në politikë, siç thatë edhe vetë në periudhën e viteve 90, nuk ka qenë një periudhë krejt e lehtë për të përcaktuar edhe pozicionimin politik, sidomos në Shkodër, ku dihet se e majta mbetet në minorancë, në fakt, deri tani. Ju si kujtoni këto fillime dhe me ç'objeksione u përfshit në këtë fushë? Unë kam qenë student në momentin që filloi ndryshimi dhe po kështu mjek në një zonë të thellë apo gjatë kohës që specializimi. Por ajo që ka ndikuar në pjesëmarrjen apo po të themi pozicionimin majtas në politikë kanë qenë më shumë vitet e shkollës në Angli. Në 93-4 unë kam bërë një specializim në Angli dhe në atë periudhë ishte periudha kur shumë mendje të ndritura të kohës të opozitës atëhershme, po i themi në Angli, kishin dalë në skenë dhe ku një prej tyre për shembull ishte Tony Blairi, sa herë domethënë në atë kohë kishte filluar karrierën e vet, ku ekzistonte ajo dëshira që krahas studentëve të tjerë të shkonim, të dëgjonim ligjëratat, të shikonim domethënë realisht një përballje me një botë tjetër, ajo botë që ishte si thosh e majta europiane, që për hir të vërtetës atëherë ndante shumë me pjesën tonë. Por ama një e majt e interesuar shumë për shtresat në nevojë, e interesuar shumë për barazinë sociale dhe me disa mendje do thoja të ndritura që dinin të elaboronin shumë mirë mendimet që ato donin të shprehnin dhe mënyrën se si e përcjellnin mesazhin tek publiku. Në një farë mënyrë ajo ishte edhe një shkollë komunikimit themi në vete dhe me atë lloj dëshire si thosh ishte edhe angazhimi gjithmonë duke qenë i përqendruar tek pjesa e shëndetësisë. Megjithëse na ndajnë edhe 7 muaj nga zgjedhjet e ardhshme vendore, po partitë politike kanë filluar tashmë janë përfshirë nga ato ethet e përzgjedhjes së kandidaturave për
drejtuesit vendor, jeni një ndër emrat që përfliteni të paktën në media si një kandidaturë e mundshme nga ana e Partisë Socialiste për kryetari i Bashkisë Shkodrës. A ka diçka të vërtetë në këto njoftime apo mbeten në kuadër të spekullimeve? Besoj që është dashamirësia e një pjesë të caktuar të themi të elektoratit apo të pjesës bazike të Partisë Socialiste të bazës, e cila ka filluar nëpërmjet forumeve të veta të shprehë mendimet apo propozimet e veta për persona që mund të drejtojnë Bashkinë e Shkodrës. Më vjen mirë nëse jam përmendur të pjesë, po i themi mediatike e kësaj gjës, patjetër që Partia Socialiste ka shumë burime dhe nuk mendoj që ka përfunduar diskutimi. Do jetë një diskutim i strukturave dhe popullore, mendoj që do bëjnë për zgjedhjen e një kandidature cilësore për Shkodrën. Ju do të ishte i gatshëm nëse ju ofrohet një kandidim i tillë? Drejtashin nuk është ofruar, t'ja lëm kohës. E qartë. Zoti Beci, ndalemi pak në detyrën që mbani aktualisht, atë të drejtorisë rajonale të Shendetit në Shkodër. Me çfarë sfidash aktualisht përballet Shendetit Publik në qarkun e Shkodrës, në ato bashki që ju mbuloni? Sfida e parë është sfida e mungesës së mjekëve, do thoja. Në Shkodër ne kemi në sistem rreth 20 mjek në moshë pensioni, të cilët dua t'i falenderoj për atë kontribut që ato vazhdojnë t'i japin në sistemin shëndetësor, si pasojë edhe mungesave të krijuara gjatë këtyre viteve. Po kështu hapja e specializimeve, mungesa hapjes të specializimeve para 50 vitesh dhe hapja atyre në këto vite, krijoi një diferencë mjekësh të specializuar dhe kurikulumi i cili tash është 4 vjeçar bën që kjo situatës edhe në specialitete të ketë nevoja të cilat mendoj që fillojnë dhe zbuten vitin tjetër me daljen e specializantëve të listës së parë themi të specializimeve. Specializimet në këto vite kanë vazhduar me rregullsinë e tyre, çka do bëjë që në një kohë të shkurtër 2 apo 3 vjeçare të jetë goxha më mirë i mbuluar numri me mjek specialist të shërbimit sekondar të Spitalit Rajonal të Shkodrës. Sa i takon fshatrave, ne kemi fshatra sot të pambuluar, ose të mbuluar me kohë të pjesshme, pasi mbulohen nga mjeku, po mbulohen si thosh jo në 24 orëshin e tyre të shërbimit. Fshatra ndoshta me popullat jo të madhe, por që sidoqoftë problemi i popullatës, ne duhet përpiqemi që të sigurojmë shërbim në gjithë territorin. Shpresojmë që në muajin dhjetor presim 7 mjek të ri të cilët të diplomohen dhe shpresojmë që me këto 7 emrime të tjera që duhen në këtë muaj, në muajin dhjetor, shpresojmë që edhe zona të jetë e mbuluar më mirë me shërbim shëndetësor. Pjesa tjetër ka qenë dhënia në kompetencë të bashkisë apo në inventarin e bashkisë e qendrave shëndetësore. Çka ka bërë që një pjesë e qendrave shëndetësore të mos ishin mirë të mbuluara, apo të dukeshin sikur kishin dy zona përgjithësie, si thosh, ishim dhe ne, ishte edhe bashkia, po në krahun tjetër përballë është popullata e cila kërkon shërbimin. Në këtë sens është marrë një iniciativë nga qeveria për rregullimin e rreth 300 qendrave shëndetësore, për cilave në momentin e parë Bashkia e Shkodrës mori 2 qendra shëndetësore dhe do thoja janë stabilizuar, sidomos pjesa në Shkodrës tashmë është shumë mirë stabilizuar me qendrat shëndetësore. Ka përfunduar rikonstruksioni i qendrës shëndetësore Bërdic dhe i asaj të plazhit të Velipojës. Dhe duke pas parasysh që në pjesën e Nën Shkodrës edhe qendra shëndetësore e Dajqit në një vlerësim të para 2 viteve ishte qendra shëndetësore më e mirë në Shqipëri, do thoja që në pjesën e Nën Shkodrës tashmë janë 3 qendra shëndetësore të cilët ofrojnë një shërbim shumë më cilësor dhe në kushte shumë më cilësore. Është përmirësuar goxha sinjalistika. Kjo për të tëra qendrat shëndetësore, janë ndërtuar zonat e recepcionit në mënyrë që njerëzit të kenë ku të rinë dhe të kenë mundësi që të presin momentin e radhës të tyre. Është bërë një përmirësim i ndjeshëm në sistemin e referimit. Sot nuk shkohet më me rekomandim të themi thjesht tek mjeku në spital, por në mënyrë elektronike mjeku i zonës
të lë apuntamentin me mjekun specialist dhe mund të shkohet në ditën dhe në orën e caktuar për të bërë vizitat tek specialisti. E gjithë kjo së bashku me sistemin e farmacive ka bërë që fenomenet korruptive dhe sorollatëse të njerëzve të ulen në maksimumet e tyre, jo se nuk ka problematika, gjithmonë do ketë domethënë punë për të bërë, por besoj që një punë e mirë ka filluar. Një moment tjetër që do thoja do ishte edhe përmirësimi i shtëpive të shëndetit mendor. Në momentet që ne flasim, të 3 shtëpi të shëndetit mendor kanë një rekonstruksion të tyre të objekteve dhe ofrojnë shërbim tashmë në një cilësi tjetër. Pastaj janë këto të përditshme, të themi, në periudhën e verës kishim një problem me ujin e pishëm në zonën e Velipojës, kryesisht me ujësjellsin e Trushit, ku janë lënë porositë për masat e marra dhe për një moment të caktuar u mbyll edhe të themi rubineti apo aty ku merrte ujë, po I them unë rruga pranë ujësjellsit të Trushit për shkak të një ngarkese e cila ndoshta u shtua dhe si pasojë një viti shumë të thatë. Situata është e përmirësuar, parametrat janë në shifra shumë më të mira dhe këto janë, si thosh, ato përditshmëritë e punës tonë. Janë rreth 50 pika që monitorohet uji I pishëm në qytet dhe në fshatra çdo ditë, me analiza qofshin këto biokimike apo bakteriologjike për të parë dhe për të siguruar që popullata të përdori një ujë sa më të shëndetshëm. Si vlerësohet aktualisht gjendja e ujit pishëm, sepse jo rrallë hasim kontestime nga ana e banorëve të qytetit, më tepër në media. Gjendja e ujit pishëm konsiderohet e mirë. Shkodra ka në ujërat me veti kimike të mira për nga përbërja elementëve kimik që janë të domosdoshëm tek uji. Pat probleme të thatësirës të një viti shumë të thatë, në shumë zona apo në fshatrat afër Shkodrës kishte probleme të tharjes së puseve etj, gjë që u kalua si thosh si situatë. Ne kemi marrë masa që edhe në këto zona, domethënë analizat jenë periodike dhe me rifurnizimin e tyre vazhdimisht ekspertët tanë janë pranë tyre për të parë problematikën. Duke ju rikthyer sërish problematikës së mbulimit të gjithë territorit që ju keni në varësi me shërbimin shëndetësor. Referuar edhe disa kronikave në mediat vendore, thuhet se në disa fshatra në fakt nuk ka aktualisht qendra shëndetësore, kam parasysh fshatin Preka dhe Ragamin mase. Nëse jam I saktë. Në fshatin Ragam kanë qenë disa kronika për gjendjen e amortizuar të qendrës shëndetësore. Është vendor dhe qendra shëndetësore e fshatit Ragam është përmirësuar. Dhe shërbimi tashmë ofrohet në kushte normale. Sa I takon fshatit Prekal është e drejtë ajo që ju thoni. Aty ka shërbim shëndetësor I cili kryhet në banesë nga personeli mjekësor dhe ne jemi në bashkëpunim me Drejtorinë Rajonale të Arsimit me mendimin që deri në një zgjidhje definitive të përdoret një ambient I shkollës. Për hir të vërtetës do parë më mirë dhe pjesa ligjore e qendrës shëndetësore që ka qenë në fshatin Prekal, në të cilën në dijenin time ka qenë një investim I bërë nga shteti dhe që tash e ka privati. Duke përdorur këtë problematikën duket mes ose VKM-n që këto qendra shëndetësore kalonin në varësi nga një institucion në një institucion tjetër, kjo është një situatë e cila do vlerësuar dhe do parë dhe do shifet nga ana jonë. Sa I takon zgjidhjes së thash provizore, jemi në diskutim me Drejtorinë Arsimore për të pasur një ambient për infermierët që punojnë në zonë, ndërkohë personeli mjekësor është në urën e shtrenjtë dhe këto banorë e marrin shërbimin shëndetësor apo racetat e rimbursuara etj. I kryen në qendrën ku është ura e shtrenjtë, ambulancën e urës së shtrenjtë. Sa takon pajisjes së këtyre qendrave që janë në funksion me medikamente dhe pajisjet e nevojshme, si paraqitet situata? Qendrat shëndetësore janë qendra autonome që I veprojnë mbi bazën e një statuti të vetëm, ku drejtori ka autonominë e procedurave apo
e trajtimit në nivelet të caktuara të ardhurave dytësore që ato vetë kanë, apo të buxhetit që ato qendra shëndetësore marrin. Situata me medikamentet e emergjencës është e plot, domethënë këto qendra shëndetësore kanë medikamentet e emergjencës, po kështu sa i takon pajisjeve, bërja e kontrollit bazë periodik apo kabinetet e check-upit kanë bërë që gjitha këto qendra shëndetësore të kenë edhe këto pajisje ndihmëse, ku futet elektrokardiograma, stetoskopi, aparati i tensionit, macat e gjatësive, peshoret dhe një set analizash, të cilat goxha ndihmojnë në përmirësimin edhe të dhënies ndihmës, edhe të marrjes analizave apo parametrave bazik për pacientin. Kështu që do thoja që pajisja e tyre është në një nivel i cili do përmirësuar, por është një nivel për të ofruar shërbimin shëndetësor bazë që i kërkohet. Se takon kontrollit bazë të shëndetit, një shërbim që ofrohet falas prej disa vitesh, ç'mund thuhet për interesin që ka në Shkodër nga ana grup moshës që përfitojnë këtë kontroll? Shkodra është në rrethet me një performancë të mirë përballë, të themi, parametrave që kërkohen apo numrave që duhet popullatës që kryen check-upin. Në fakt mos e ka në rritje kjo, sepse kujtoj disa vite më parë ka qenë problematike se i takon numri të pakët banorëve. Unë mendoj që edhe një propagandë apo përdorim politik jo i drejtë i bërë për procedurën e check-upit ndikoi dhe ndikon negativisht në shkuarjen e njerëzve për të bërë check-upin. Check-upi është kulturë, check-upi shpesh është një mjet parandalues shumë i fuqishëm. Ne kemi me dhjetra pacientë të cilët nuk e kanë ditur që vuajnë nga diabeti apo nga sëmundjet të zemrës. Dhe mjafton të thush që evidentimi apo trajtimi në kohë i këtyre sëmundjeve ul invaliditetin dhe në pjesën afatgjatë është edhe me përfitim në kosto, sepse në qoftë se një person e zbulon, të themi, diabetin në moshën 35 apo 40 vjeçare gjatë check-upit, është krejt tjetër po ta zbulon të këtë diabet në një moshë 5 apo 10 vjet, në kohën që i kanë fillu komplikacionet. Dhe kapja hershme e sëmundjes, diagnostikimi i hershëm i sëmundjes, bën që edhe komplikacionet të jenë shumë më mirë të trajtuara, bën të ulet invaliditeti, duke sjell një rritje të cilësisë së jetës për këto pacient dhe një përmirësim të shëndetit në përgjithësi. E para. E dyta është që tek pjesa epidemiologjike apo statistikore. Ne si vend kemi vujt gjithmonë nga ato regjistrat bazë për të kuptuar realisht prevalencën apo incidencën e sëmundjeve të ndryshme. Check-upi jep ato të dhënat e para madhore shtetërore për të kuptuar morbiditetin, për të ditur pastaj mbi bazën e këtij morbiditeti, për të ditur ku do jenë vendet që do ndërhyjen apo cilat do jenë pikat e nxehta, i themi thojza, të cilët ku shërbimi shëndetësor do përmirësu. Dhe po të shohim edhe rritjen e shpenzimeve apo rritjen e shifrës rimbursimit. Kjo është e lidhur dhe me kontrollin bazë periodik. Kjo tregon që tashmë një numër gjithmonë më i madh njerëzish e merr trajtimin mjekësor në kohë dhe të smurët kronik e marrin këtë trajtim tashmë edhe pa pagesë. Zoti Beci, flasim pak për profesionin tuaj si okulist. Cili është konstatimi juaj si mjek në këtë specialitet? Sa të kujdesshëm jemi ne shqiptarë, por në veçantë këtu në Shkodër, ku ju veproni, për të parandaluar problemet me shikimin? Nga vitin vit, kultura qytetarëve për kujdesin ndaj pamjes apo kujdesin ndaj syt ka përmirësime. Këto përmirësime janë konceptuale, vinë nga mediat, vinë nga informacioni që tashmë mund të merret dhe ne gjithmonë më shumë përballemi me një pacient i cili diçka kërkon. Në këtë sens do thoja rëndësinë e kontrolleve të para, po i themi që në lindje, në moshën parashkollore dhe në moshën shkollore. Të tre këto kontrolle kanë bërë që zbulueshmëria e rasteve apo kapja në kohë e fenomeneve apo problematikave me syrin të jetë shumë e madhe. Ndërkohë, gjatë gjithë këtyre
Kove për efekte nuk e diun pak i qik edhe komerciale, përmendet shumë dhe përdorimi i teknologjisë apo përdorimi i celularëve etj dhe i lehet gjithçka celularit. Do thoja që patjetër që në zhvillimin psikosocial të fëmijëve ka gjithë ato elementet e vet edhe negativ. Dhe siç i ka aty mund t'i ketë edhe tek pamja. Por ajo që vihet re ose që do doja të thoja do ishte në mendimin tim ajo që influencon më shumë është kalimi i shumë orëve në ambientet mbyllura, në ato që quhet ambienti indoors. Ka vende sot që kanë filluar të jo vetëm të ulin përdorimin e këtyre aparateve, por kanë filluar dhe të llogarisin në bazë ditore sasinë e orëve që këto fëmijë kalojnë në ambientet mbyllura dhe sasinë e orëve që këto fëmijë kalojnë në ambientin e jashtëm. Në vetë zhvillimin apo në zhvillimin e syrit embrional dhe në rritje, do thoja që ambienti i jashtëm dhe rrezatimet që vinë në mënyrë të natyrshme nga jashtë ndihmojnë në zhvillimin dhe forcimin e syrit dhe në mendimin tim duhet jepet përparësi goxha dhe zhvillimit të lëndëve të edukimit fizik apo daljes apo qenies më në kontakt me natyrën. Qëllimi në ambientet indoors, në ambientet brenda shtëpive, brenda klasës dhe kalimi i një kohe shumë të gjatë në këtë lloj mjedisi, mendoj që ndikon negativisht edhe tek syt. Në mendimin tim do ishte që po rregullon këto dy parametra, situata duhet të ketë ose duhet njohi përmirësime. Fakti që disa lloj miopish të para nga ato që ne quajmë shkollore, ka raste që shkojnë drejt uljes në një kohë që miopia një rritje në kohë nga përdorimi i atropinës në moshën parashkollore, i atropinës në përqindje të ulta, apo i një kalimit një kohë më shumë outdoor se sa indoor, domethënë tregon që në këtë vend ka vend për të përmirësuar mënyrën e të sjellurit tonë në ambientet, qofshin ato shkollore apo jashtë-shkollore. Pikërisht nga kjo, sidomos nga teknologjia, faktori teknologji, a bën të domosdoshëm krijojnë një kontrolli të detyrueshëm sa i përket problemeve të shikimit për të fëmiturit, në shkolla? Ka një kontroll të detyrueshëm për fëmijët, dhe kjo është në gjërat e mira që është vendosur, kjo realizohet. Fëmijët para regjistrimit të tyre në klasën e parë janë të detyruar gjithë të bëjnë një kontroll tek mjeku okulist dhe të paraqesin atë dokument të kontrollit që kanë bërë tek mjeku okulist si pjesë e dokumentacionit për regjistrimin e tyre në klasën e parë. Për sa kohë kjo funksionon për 3 vitesh. Dhe unë do thoja që kjo duhet shtrirë dhe është mirë të shtrihet edhe në arsimin parashkollor. Nuk e kanë lukte, prandaj ju pyeta sa kohë ka që funksionon kjo, po. Jeni akoma i ri. Dhe është rishtas, është bërë përpara jo kaq i plot, është bërë si thosh me ishuj apo vetëm në zona të caktuara etj. Tash është pjesë e dokumentacionit të regjistrimit në klasën e parë. Zoti Beci, ç'mund thuhet sa ka avancuar okulistika shqiptare, pasi mbetet në fakt në Shqipëri ajo tendenca për ato që i kanë mundësit, por edhe ato që nuk i kanë mundësit krijojnë vetet ato mundësi për të ju drejtu klinikave të huaja, specialistëve të huaj jashtë shtetit. Sa ofron sot okulistika shqiptare këtu në vend? Okulistika shqiptare ofron thuajse gjithë gamën e shërbimeve që ofrohen kudo. Do thoja që ka goxha përmirësime të teknologjisë pasi futet në specialitetet ku pajisjet kushtojnë goxha. Dhe këto përmirësime janë të reflektuar edhe tashmë edhe në spitalet rajonale apo edhe në spitalin kryesor në Tereza. Në kohën që ne flasim, po flitet që të ndërtohet dhe një paket për ndërhyrje e okulistikës, siç janë paketat e tjera që janë të financuara nga shteti. Shumë lehtësira janë bërë, mjafton të themi që injeksionet intravitrale, të cilët kanë një kosto shumë të madhe dhe që i smuri duhet kryer disa prej tyre, sot janë të mbuluara si shpenzime nga shteti dhe mund kryhen pranë spitalit Nën Tereza në Tiranë.
Në mendimin tim do ishte që këto injeksione apo të gjitha procedurat duhet kenë një përhapje sa më të madhe territoriale për të mbajtur një nivel dhe cilësi pune të njëjtë në gjithë territorin. Por gjithsesi mendoj që okulistika futet në specialitetet avangard për sa i përket pajisjes apo shërbimit të ofruar. Duhet përmirësuar më ndjeshëm kujdesi për të smurët kronik dhe duhet gjetur një mënyrë e referimit apo kondicionimit, do thoja, qoftë edhe të preparateve që ato marrin, për t'i detyruar këto smurë të kuptojnë që shumë gjëra mund të parandalohen në qoftë se vizitat kryhen në një mënyrë periodike. Marrim një nozologji, themi diabetin, një smurë që vuan nga diabeti, duhet bëjnë një analizë të fundit të syrit në çdo 6 muaj. Në qoftë se e lënë për ta bërë atë analizë jo në 6 muaj, por në 2 vjet, në 2 vjet mund të dalit ose mund të jetë përballë një komplikacioni shumë më të vështirë për të trajtuar, apo një komplikacioni që dikur mund të kryente me një mbrojtje të themi nga një reze lazer dhe tash do t'i duhet bëj nesër pas nesër themi një lloj kirurgjie. Qoftë për të mos shkuar në këto nivele të kujdesjes, është mira që kontrolli të jetë sa më periodik. Bluzat e bardha, mjek dhe infermier janë aktualisht kategoria më e prekur nga fenomeni i emigrimit, një fenomen problematik sidomos vitet e fundit. Si mendoni ju, çfarë pasojash do të ketë kjo për sistemin shëndetësor në Shqipëri, nga se avantazhohet kjo dhe çfarë duhet bërë që ta frenojmë? E para do e filloja me median dhe me publikun, sepse këtu është prishur goxha një raporti mjek-pacient. Shpesh herë është ndërhyrë në mënyrë të padrejtë nga goditjet që janë dhënë personelit të mesëm apo personelit mjekësor, çka ka influencuar në një trysni psikologjike në këto profesione. Apo shpesh herë është dashur që problematika e sistemit në financim apo në organizim ti lihet mjekut. Në një kohë që do thoja që infermieri dhe mjeku është nga shtresat më punëtore dhe më të pavlerësuara në qoftë edhe në sensin e pagesave përkundrejt punës që ato bëjnë. Mendoj që rritja e pagave e realizuar këtë vit dhe në fillim të vitit tjetër është hapi i parë pozitiv për të krijuar, si thosh, dhe ambienti punës dhe korrigjimi i atij raporti që thamë shprishur. Këto do jenë 3 pikat që duhen përmirësuar për të krijuar mundësinë që këto njerëz e para të punojnë në kushte të qeta, e dyta të jenë të paguar për punën që ato bëjnë, e treta të ndihen të vlerësuar në raportin miqësor që gjithmonë e ka karakterizuar këtë marrëdhënie, e cila tashmë nga që ishte dhe e pa përgatitur ndoshta shoqëria për këtë bum të informacionit apo të komunikimit elektronik, nga njëherë kthehet në bumerang dhe për persona të veçantë mund të krijojë dhe një ambient të pakëndshëm që varet se sa i reziston themi psikologjikisht. Gjëja e parë që do korrigjuar për mua është raporti mjek-pacient, stimulimi në përmirësimin e këtyre marrëdhënieve nga mediat, përmirësimi i kushteve të punës dhe përmirësimi patjetër dhe i pagesave. Zoti Beci, unë ju falenderoj që ishit i pranishëm sot në emisionin Përtej Fasadës. Ju uroj suksese në punën dhe detyrën tuaj. Dhe unë patjetër faleminderit dhe suksese me emisionin. Të nderuar ndjekës të emisionit Përtej Fasadës, kemi mbritur kështu në mbyllje të kësaj puntate ku i ftuar ishte mjeku okulist doktor Astrit Beci, njëkohësisht edhe në detyrën aktualisht drejtorit të Drejtorisë Rajonale të Shendetit në Shkodër. Falenderoj kolegun Valmir Hysa për regjinë e këtij emisioni, ndërkohë që bashkë do të shihemi sërish javën e ardhshme me një tjetër të ftuar. Deri atëherë, mirupafshim. Are you ready? Përtej Fasadës nga Adrian Hoti. Çdo të premte në orën 18 në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen Live Radio Shkodra.